Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Po ju? Më thuaj, mirë, faleminderit. Dua një Ka parfum. parfume për femra, po më thuaj. Dua një parfum për mamë. Për mami. Po, pa tjetër. Tek aromat e lehta, tek të fortat, apo do ma lesh në zgjedhjen time? Do ta lë në zgjedhjen tënde, me që kemi shumë. Në rregull. Gjithsesi ti të në hasësh, që të bim dakord në një aromë. Ose vetëm në hape, ose kjo është libre. Si aromë? I së lëmë më të rëndë. Po, pa tjetër. Është Good Girl, mami jot besoj është Good Girl, apo? Po. Kjo është më mirë. Kjo është më Këtë mirë. dua, po. Ti bëj këtë. Atëherë, variantet janë në spray, është 35 ml dhe është 15.000 lekë të vjetra. Kurse në vajor është 6 ml, është 6.000 lekë të vjetra. Kemi edhe një variant tjetër që është kjo shishja këtu, që është 10 ml, është 8.000 lekë të vjetra. Po, një si këto shishet me ngjyra që Se do me ngjyra po, këtë me ngjyrë janë 35 ml, është kjo këtu është 16.000 lekë të vjetra. Kurse kjo është 55 ml, është 26.000 lekë të vjetra. Okej. Cilën dëshironi të lutem? Një këtë me Apo të ngjyrë bardhë? Po. Po, patjetër 35 ml. Po. Okej, po fillojmë përgatitjen.